Welcome back to my channel. Ja ku ikim ndru kësa i rrë edhe videon ton nga bredi ynë këto që është. Kemi dollë tani këto dhe jemi këto taman tek dekoracioni tani për Santa Lucia dhe Marlet. Kështu që sot është i 12-ti, po fillojmë me një vlog të re me 12 dhe 13 Santa Lucia, Happy Santa Lucia everybody. Edhe kështu që do ta festojmë dhe do të kënaqemi. Kemi ndjesë edhe Qirion up këto për Santa Lucia. Kështu që vazhdojmë dhe shpresoj që ju pëlqen edhe këto 2 ditë. Shkojmë tek Qirion se çka po bëjmë këto 2 ditë. Ku jemi edhe me një video tjetër. Këtu një mëngjes tjetër. Këtu askon nuk ka, shiko se si janë këtu kështu të ndome, për shkak se i kam bërë cleaning again every Tuesday cleaning home. Por që ne duhet ta rregullojmë tani këto, edhe nuk janë as dekoracioni, no have decoration, kështu që i kena bëjë qdo herë cleaning, e kështu, kështu që po e rregulloj, edhe po e ndesh së pari këtë televizorin, dhe t'i qesim italianët, jashtë është një kohë e mirë, no have snow more, edhe shiko nuk ka asgjë, është dili, kështu që jemi duke dëgjuar Angelus da Lourdes, shiko se sa mirë. Del fatto Gesù vuole che l'adesione al regno sia una scelta libera di fede. La grande domanda è su ciò che i nostri occhi guardano e i nostri orecchi ascoltano. Sappiamo sentire di credere in un Dio lontano direct che non spinga ad uscire da se stessi per andare incontro agli altri e ascoltare liberamente. Diciamo di voler difendere i poveri, i deboli, ma poi non facciamo nulla di concreto. Ci chiudiamo nel nostro piccolo mondo e non ci facciamo scomodare. Ja, mëngjezi im sot me këto dy pereca të mira me krip, kështë këtu vetëm pak shmang, pak pavlak, sa për me zbukuru e krejtë mi. Kështë tani vendosëm të gjitha dekoracionet, edhe këtu, edhe këtu, edhe këtu, edhe atje, do me dhe një vendosëm që të gjitha vetëm atje dritat nuk i kemi lëshu, kështë që jemi në regull gjithka, edhe po shikojmë një televizion, kështë që, okej. Ku e kemi përfundu edhe vlogën, vlogi days, do me thonë 10 edhe 11, do me thonë, ja ku jemi këto, duke e fshir edhe këto, kështu që sot, today jemi me Lucia Day, do me thonë është me 13, po nëjse e kemi 12 edhe 13 December, do me thonë, ja ku jemi, oh, që ku e kemi fshi të 11, nuk e kemi fshi, kështë që e marim edhe këto kështët, edhe këto 11, edhe tash e kemi 12, edhe 13 Santa Lucia Day, kështë që ja ku jemi këto, kemi bu disa ndryshime këto, shiko, se sa bukur po duket. Atëherë do t'ju tregoj me radhë. Unë i kam vendosur këto, apshe disa ndryshime, i kam vendos dritat, i kam vendos disa lule, do më dhëmi kom kalëzu edhe disa ditë, po për kalëzu i ma mirë, e kam vendos një shirit kështë të gjelbër kështë të dhe i kam vendosën për sëri dritat po duken fantazi shumë të mira, shumë bukët, dhe më thënë ja ku i kam marrë këtë një ekstra këtu edhe kom zgatë këtu dhe të kjo këtu, dhe më thënë tani këtu dritat e bredit jam vetëm dritat e vetat të cilët kanë mbetëm kështë të pa asë një, qiko edhe dhurata të cilët disha mi tregu dhe bukur mirë kështë të, dhe më thënë i kemi vendos këtu të gjitha dritat, porin në bukur këtu, tani një ndryshim e tjetër, e kemi vendos e Qirion e kemi dhejës,
pse e kemi dhe qërim, pse e kemi vendosë, është Santa Lucia, ja ku e kemi edhe Santa Lucia këtu, e cila e kemi bo dekoracionin, edhe e kemi dhe qërim për Santa Lucia, kështu që tani e ka ardhur koha edhe me bo advent kalendarin dhe advent 3 i 12-tis, dhe ja kanë kalu të 12 ditët janë kështut. Kështu që sot po e marim një të bardh edhe po shkojmë për me vendos kështut. Edhe këtu i kemi dhejës dritat edhe të. Unë dua ta vendos një këtu. Okej, ja ku është shumë bukur, shumë mirë. Kurse, unë dua t'ju tregoj edhe po bukur po duket, me të vërtetë shumë bukur po duket, shumë fantastike. Kjo kështot, edhe kur ti mbyllim dritat, vendosim kështot, një. Okej, ja sa bukur po duket, do më thonë këne i kemi drita, këne i kemi drita, këne i kemi drita, dhe bukur shumë. Por, unë dua të andes dritat për shkak se dua t'ju tregoj këtë kalendarin, të cilën i kam bërë kalendarat kështu, ja ku është edhe vetëm pak. Atëherë, ja ku jemi këtu me gjenuarin, dhe shëro dhe unë i kam vendos për në mi bu këtu. Shika se sa të bukura janë. Nuk po duket bash mirë kështu pra. Shika, se si është këtu me New Yorkun, të gjitha janë nga fotografitë e New Yorkut. January, ja ku është edhe 2018, se më duket që kështu të ma bukur po duket. Kështu që ja ku është edhe gjenuari, ja ku është edhe februari, love, do me thonë Valentine's Day, ja ku e kemi këtu për Valentine's Day, për gjitha këtu gjonat këtu të cilat do t'i bojim edhe kështu të me dhe. Kurse kjo March, ja kurse dhe fotografia Marchit, New Yorku, Center Park, edhe këtu e kemi Center Park, New York, edhe këtu e kemi City in New York, Decoration for Valentine's Day, edhe këtu e kemi Center Park, March, edhe ja kurse kështu, ja ku e kemi këtu Easter, Post Easter Eve e kështu të me radhë. Ja ku e kemi tani edhe April, ku është Easter Day in 1 April, dhe ja ku e kemi Egg New York, edhe Again New York and Again New York Center Park in Mai. Ja ku është sa bukur këtu, e mirë, fantastike, dhe kështu, edhe këtu i kemi Alvon, St. Miss, Alvon, Day, and shumë bukur kështu, të cilat janë, ja ku është edhe 2018, 2018, dhe është viti i dhelpnës, kësa e radhe, dhe kështu me radhe, ja ku janë. Ja, ku jam këtu në fakultet edhe jam krejt vet edhe jam anglisht, në orën anglisht, të shkështë që po pres profesori në shku përshem, unë nuk shkova një herë, kështë që të shohim se si të tja bojmë edhe me sëtë, nisër e kemi Santa Lucia, kështë që të shohim atë do të festojmë apo jo, një fest të vogi, Santa Lucia është një vajzë e cila e kanë ndihmu të varfërve dhe sidomos fëmijëve, ajo njihet edhe bën lutjen, i bën lutje për sy, për shkak se si thon ata e kanë mbyt me shigjet, por duket ja kanë nxjerrë edhe sy, kështu që sot jemi këtu në fakultet e shohim se si po ja bëjmë, çka po ja bëjmë, edhe nesër pastaj vazhdojmë përsëri prap. E kam bërë një test, i kam marrë 19 pikë anglisht, mirë shumë nga 25. Kështu që e shohim edhe çka po bëjmë.
Ku jam tani te shtëpia, erdha pe fakultetin, vetëm të më kallëzoj shikoj se sa bukur po rrin këtu tani, to që i kam vendos këtu, shikoj se sa mirë po rrin tani edhe këtu, do të thonë, shikoj se o dalë në pa tash edhe kjo edhe kjo, edhe të gjitha këtu kështu, sa ndalëçi apo duket bukur kështu, edhe kjo këtu shumë mirë, super bukur, edhe këndi, do të thonë, kjo bredhi edhe këtu, këtu do të thonë u bota na on mi shiko kjo këtu e kum kalcu këtu po edhe super mi fantastike pe kry me kaç me përfundojmë. Qui mi sot te këtu në natën e Santa Lucies. Kështu që për ndirë të Santa Lucies një ditë andezim, ja ku i kimi, më duhet të tregoj, ku i kimi këtu altarin e Santa Lucia dhe ja ku është këtu Santa Lucia dhe e lusim për syt. Kështu që sonte, unë ndu me dhis edhe qirion, du me thërë natën Santa Lucia Night, kështu që unë okay. Ka një shumë ombrella dhe ja ku i kemi edhe dritën. Kështu që të ndezim edhe këtë tia. Okay. Edhe këtë një të vogël. Kështu që një ku është Santa Lucia. Nani, nani, nani. Nani, nani, ne do ta festuar edhe në mëngjes, por kemi fillu që nga mbrëmja për ta festuar natën e Santa Lucias, apo Santa Lucia Eve, kështë që ja ku jemi dhe këtë ja të të shumë nëjë muzika, po jo, të shohem. Qirion, të cilën e kemi ndiz. Kjo është Santa Lucia Eve dhe ne kemi filluar edhe ta festojmë.
Kështë që jafë është një marshmallow e modhe kështë. Marshmallow është që se sa e modhe. Më thënë janë 3 plus një gratis fantastike. Dhe shëtë të këshë më mi ikonë shumë pëlqin. Janë me këtë keksin qokoladin edhe me këtë marshmallow. Fantastike. Ja ku i dhiza edhe drita. Mirë mëngjesi. Ja ku jemi edhe sot këtu. Happy Santa Lucia Day. Mbrëmë kishim natën edhe kemi fillu që nga mbrëmja. Do me thonë në tani kur me thonë hey, është me shë mëngjesi. Kështë që ne tani po i përfundojmë edhe adventet tona, të cilët kemi dhinë drita dhe jemi që mëngjes edhe kemi po të gjitha gati, vetëm po i krymë adventet e pastaj edhe po vazhdojmë. Kështë që fësë pare për vështë kalëci Santa Lucia Day kalendarin. Do me thonë këtu kalendarin dhe pastaj të shumë. Ja, ku është edhe Santa Lucia Dagen dhe shumë e mi, dhe më thunë, sot ditë 13 e mërkure Santa Lucia Dagen. Kështu që shumë bukur shumë mirë, ja ku i kemi edhe Santa Lucien, tashti do t'ja dhizim edhe Qirien, kështu që nuk e pas na një herë këtë shkrepsën e qova pusht është dikur e dhizim. Kështu që sashti për momentin po i pojmë kalendarin advent kalendar. Ja ku është edhe 13 Santa Lucia. Shiko, i kemi përfundu që të gjitha këtu. Na kam bjetë edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 day. Deri të Christmas Eve edhe kështu mëro. Kështu që tani po e morim një të kuqe. Sot po e morim një të kuqe kështu. Dhe po vendosim atje tek adventet. Kështu që o Santa, o Santa Lucia, Santa Lucia. Ja ku bo, shikë se sa bukur tash po buhet kjo këtu, edhe shumë bukur, shumë mirë, kështu që ja, fantastike. Tani po të mjë tregu disa dekoracione të reja të cilat i kemi bërë, shiko është një nga këto lugët të cilat do tjetë gjithmonë tani me ne këtë, shiko se sa bugur përin edhe e mirë, shiko edhe e një tjetër fantastike, i një lugë të dronit të cilat tani vitin tjetër në 2018. Christmas 2018, atër do t'a bëjmë me plot ndryshime, ose do t'a bëjmë një, vetëm do t'a përzim dekoracion. Kështu që shikoj se sa bukur kjo këtu, një dekoracion, edhe kjo këtu një decoration. Maron edhe Jemika, është këtu tani jam poshtë dhe i kam bërë një dy tosta. Dua të tregoj tostin e parë se si është fantastike dhe shumë e mirë. Dhe kjo tosti i dytë, kështu që tash po ha buk e pastaj shikoj mishi atje dhe po dalim pastaj të shohim çka kemi në qytet. Tani kemi orë sot të ëmbëlsira, ja ku i kemi marshmallow, e cëllan e kena mblim brëm. Po, duhet të tregoj mas pare ato, e mas ne i këto kështë. Dhe më thonë, mirë, ta shëtë se halua nuk e këmë bukrit video. Shë që ja ku i kemi marshmallow, e ja ku i kemi edhe trak, shë që... Fantastike është. Mua më përqenë shumë, që shumë bleni nëse i shi ne. Kurse, ja ku jemi tani këtu dhe jemi me Santa Lucia Day, kështu që për ndërë të Santa Lucia's Day, ne do t'i ndesim edhe Qirion, edhe sot, edhe tuti. Atër ishte mbrëm, ishte nota, dhe tani kemi dita, ishte eve and today night, today day, ishte eve, dhe kështu do më thënë. Dhe ja ti kemi ditë që të trija, dhe përsëri do këndojmë edhe këngën e shën Santa Lucia, kështu që vazhdojmë pra edhe me këngën, tani të lutjen e Santa Lucia-s. Ne përmes
ku jemi edhe lutjen e bom, edhe pregjerat i bom, edhe të gjitha, kështu që kjo ishte dita e Shën Marlit, Santa Lucias, dhe kështu që përfundojmë edhe këtë video sa i përket edhe kësaj dite. Shika se sa bukur e kanë rregullu drita super. Po tu ka fantazi. Kurse edhe këtë e pash një brev. Shika se sa i bukur. Po se sa bukur e rregullu me këtë pjesë me drita fantastik. Nkon. Se sa bukur. Është rregulluar. Me star edhe nësja dekoracione të bukur se sa mirë bukur për tukët decoration kam po dhe dritat si ka se sa bukur reklama. Svinqës ajo akum. Në të bukur, në të bukur. Të një brad i bukur. Fantastik. Me dekoracione. Super. Që të një brad. Atmosfer. Yeah, yeah. Brilën. E dhe këtu. Tjetër dekoracione. Sono bucur di tante decorazioni. Ja ku jemi edhe me altarin e Santa Lucias, edhe Santa Lucia Today, Happy Santa Lucia Today, edhe jana përfundojmë edhe këtë video saj përket edhe kësaj 12 edhe 13 December. Shqe që gjithë ju që përqeni videot e mija, më bëni like edhe bëni subscribe për më bëdë gjitha videot e mija në kanalin tim në Alexander Video. Kështu që pas kësaj, dhe më thënë që po më aty kemi qenë natën, kemi shetit edhe kështu që tëngë tëngë dhe vazhdojmë me tomorrow me 14 edhe 15 një video tjetër të shohim se si do të jetë.